Emigracioni sezonal po zbrazë dhe fshatrat e qarkut e Elbasanet, nga njësia administrative Shushice, i alarguar drejt Greqisë dhe Maqedonisë mbi 2000 banor. Si pas administratorit Gëzim Ruda, në 7 fshatrat e kësaj njësie banojnë 1200 familje. Pjesa më e madhe të larguarve emigrantë janë të rinj dhe familje të reja, tani që në shtetin grek ka filluar puna në bujqësi dhe nga njësia jon pritën të tjera emigrime. Emigrantët që janë kthyer pranë familjeve të tyre kanë nisur investimet e para si në ndërtimin e serave, ashtu edhe në hapjen e bizneseve të reja. Gjithashtu emigrantët kanë investuar edhe për veçqëndrimin e njerëzve që kanë të afërmet e tyre në Varreza. Njësia administrative Shushis përbën nga 9 fshatra, edhe është rreth 12.000 banor. Ashtu si çdo vend tjetër edhe njësinë tonë, emigracioni vazhdon pasi shumë të rinj i ikin punojnë sezonar në vendet qinje për të siguruar të ardhët tyre ekonomik. Po tani këtu, si pas statistika që kemi ne, rreth 2000 emigrant që i ikin vinë, e këpëtëm që me tre mujoshe, po ka dhe me letra. Me inisiativën e vetë disa këtyre emigranteve, ata kam bërë një pikë pushimi këtu, bashkë me një qesme, ku njerëzit që vinë këtu të Varrezat, vinë dhe këtu lajnë durat ose marrin ujë ose shplodhen, ja si që shikoni dhe juve. Bashkitë dhe njësitë vendore ende nuk kanë një numër të saktë të banorëve që janë larguar në emigracion. Drejtuesit e institucioneve shtetërore thonë se largimi i tyre nuk zgjat më shumë se 2-3 muaj i larg. Pasi bëjnë punë sezonale në emigracion, ata kthehen përsëri pranë familjeve të tyre.